që shem ku në torpi dhe qanit, në autobus, tja ka nisif, mitu i kajt, dashën trenoj, tash nële autobusin, et jëm dalë t'i kom bleqet u Melisa, et ja kom qit, et ka poshu, hej mërë zot, bile thash vet me veti, që shpë jam edhe une, ma e vogri mi qit edhe une. Po, s'pas ke këqyrë se janë shumë kvalitet, po ka edhe numër XXL. Po, po, i ka tana edhe para me në është prodhim vendor, Kosovar, bashkëpunim me Sloven. Shihe, po, mirë pas ke mësu. Po, krejt i ka mësu. Qërë valon, që shim kënë ty nejtë si mas mirë në shpi. Derdhë hatami, e t'ma boni feri dhe, thash, he, ta di qa ka të re, thash jo, zogja, thash ka i fakultet. Thash po në madhe, të më kërë nërmen të merdi nati. Et jëmë që, vërap të jëmë që mi marë letrat, et ja ku mësit. Hec e hec, et u nala, e hec, a shkova në autobus, hina e qërë dera, hina ula në autobus. Edhe ta mën, që shë ula, t'ja nisi me hec autobusi. Thash sa rikot se koti ma mirë të menona. Edhe ja nisi me hec autobusi, hec e hec e ktheva krytë si qështo. Kërejt menime të më shkeshin qështo, që, qështo. E po avaj grupër mas të mi marë mu menimet. E te kom nga e pjerden prap, tash hajt me e menimet që tash. E dhe qashtu që, ape të i hec, të i hec, tash më rezëdet me veti, pse më nuk shkojë në më regjistru si krejt shqiptart një ridike në ekonomik. E shkova, shkova stacion të autobusave, dola pi stacionit, kur po shkoj, ku mja majtë, zdi shakua fakulteti. E ti kom pa një dët tub njerëzve. Ja bona brabo më kalzu që tu ka fakulteti tha qek nena. Vet tjetin tha qa nena, qek nena, hajt shka dhe pak qa nena, qek nena, dikusht të në vet mu. Qashtu qek nena, onë zdesha mi kalzu, apet në vet ke dikusht qik nej qa nej. Mirë bol, veç kër t'jëm taku me njëri me kravat. Thash mirë dita, tha mirë dita, thash, a dini ku fakulteti i rritik? Tha po, thash unë jem Feridja Pideshani, tha jem Esta Stavileci. Thash mirë. Dhe thash, a bono më kalzu, thash, po, se për qatë rrugë jam. A di pse kështë qef me mu me e, cëtar vishë më shumë mësë më shmeke ratë se i kom hatamin temune. E të hjetë rrugës që anena, hajtë kër shkum të fakulteti juridik ekonomik, më laqë aty si idiot, shkoj prap, qka me po? Qështë të njerës, tubë, tubë, si kur të kines, më do ke vetja në fakultet juridik. E të ku marë, e të ku më danjonin, thash, a bono për më kalzu ku duhet mi dërzu që të letra? Tha po, tha hec që shto e qa nena qik nena, mirë bol të nisa, hec a shkoll dhe qa nej, dola k nena, o ktheva në skejt, apet u dola qik nena, e direkt të ndirë, e të qela dirë, e tja qita litra që të Feridja thash pide qanit. A i s'foli sen, vishim ka këqyrë seri, ta shafëm këqyrë seri, edhe herëm ka këqyrë seri, u bën dy herë seri. Iu, thash unë e thash i marë, thash për me konkuru, tha që e qika mirë, tha na nuk kemi hop konkurs për punë. Ta është qysh mërë nuk jemi apërën kusë për punë, në një marë me konkuru për fakultet. Ta qysh për fakultet, e qjeli letra, qka me po? Dokumenta, 8 vjetë shkull, tha qërë tha t'i qikë, tha asë tha për pastru se s'moj pranosh këto. Iu, shmë ka ordinati, tha është ti në mënyrë vagabonde për më ofendonë mua. Eti jëmë dollë për dere t'ja kom përplos, dere, ja eti jëmë këthy dhe i herë, thash, po ma ninë mu fort, mu m'ka pranu hatomi me 6 vjetë shkollë, s'po m'pranën ti me 8 vjetë shkollë. Ha!